Duke ta shkëmbëruar dhe takimi mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit të Republikës Ilir Meta, ndjekim pamjen së drejtë për drejta në këto momente. Presim për pak sa teknikisht të mundsohet dhe kemi me sa duke takimi i cili ka zgjatur afërsisht një orë mes presidentit të Republikës i cili ka pritur në një takim zyrtari, ta themi formal, kryeministrin e Republikës Edi Rama dhe në vazhdim e diskutimeve dhe konsultave të tjera për procesin negociator me palën greke në fokus me marrëveshjen e detit sigurisht një çështje sensitive e diskutuar masivisht ditët e fundit. Takimi ka nisur afërsisht pak minuta pas orës 16, kur kryeministri Edi Rama ka mbërritur në ambientet e presidencës, dhe burimet Ora News bën me dije për redaksinë tonë të lajmeve se temë kryesore e diskutimit ishte pikërisht procesi negociator me palën greke, e cila ka qenë dhe tema kryesore e diskutimeve të politikës në vend për gjitha javët e fundit, kryesisht fokusi kryesor ose objektivi i këtij takimi do të jetë marrëveshja e detit dhe sigurisht hapat e ardhshëm të palëve në raport me palën greke për procesin negociator i cili është në vazhdimsi e sipër. Ngërçi kryesor në këto ditë të fundit i cili është diskutuar është refuzimi i kërkesës për herë të dytë nga ana e presidentit, kërkesa adresuar nga ministri Bushati dhe dikasteri që ai përfaqëson në adresë të presidentit të Republikës për të marrë plot fuqishmërinë për të vazhduar dhe më tej procesin negociator me palën greke dhe për të pasur një finale të fundit kompromisi për çështjen e detit mes të dyja palëve. Me sa shojmë dhe pamje tashmë na e konfirmojmë përmes ekranit të Ora News se kryeministri dhe presidenti e kanë përfunduar dhe zyrtarisht takimin mes tyre. Një takim më shumë se 60 minutësh mes presidentit të Republikës dhe kryeministrit të vendit Edi Rama pikërisht për negociatat e së ardhmes e palën greke, më fokus kryesor tek marrëveshja e detit e cila pritet të finalizohet, kjo dhe si një katalizator dhe një stimul për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, një prej kushteve kryesore për të shmangur dhe për të evituar problemet me fqinjet.